sahren saa, pokale saven saa. 8 prilli shënon ditën ndërkombëtare të romve. Në 8 prill të vitit 1971, në Londër u organizua konferenca ndërkombëtare, ku u vendos që data 8 prill të jetë datë e shënuar për romët. Aty u vendos edhe për flamurin dhe himnin rom, Gelem Gelem, që së bashku me gjuhën rome i bëjnë romët një minoritet qartësisht të dallueshëm për nga vlerat e tyre të pasura etnokulturore. Kjo ditë për romët vjen si një apel për më shumë të drejta dhe vëmendje nga shteti e shoqëria për integrimin e tyre në jetën sociale e ekonomike të vendit, mundësinë për punësim, strehim e arsimim për t'i dhënë fund varfërisë që i karakterizon. Data 8 prill është dita ndërkombëtare e romëve. Ju si e festoni këtë ditë? Çe festojmë këtë ditë? E festojmë po të kenë romët, e festojnë, s'ka fest, po sa festojnë. Po tani romët janë cop-cop. Nuk kanë asë nga gjendja ekonomike, fukare janë. Ka familje që nuk kanë, ka familje që dhe kanë, s'kanë që festojnë. Po shumica këtë romëve nuk kanë. E, që atë themon? Cfarë bën ju në këtë fest? I festojmë gjithë. Dejmë bakti, dikush bo muzikë, diçka që... A e festa është përgjithshme që festojnë romët. Janë romët gjithë papun janë, mbledhin kanace, bidona. Dhe jeton hajnë bukë. Me që do të festoj? Që rria ti? Pa bukë, pa gjë, kalamajt hikën morën dhe në ngelim shpjet shkret. Hajde të kipa nëse që qa jetë e bëjnë ata ti. Qa romë të shtypin këto? Ne im gjithë varfër. Shumisa njëzve kanë hikë, kanë marë arratin. Në për Gjermaninë, në për Francë, shtetë evropiane. S'kemi të ardurat keqe nana, ne dalim lipi rrugvit, vujmë piken e zezë, jetojmë si ato kafsha, jo si njerë, ne jemi romë, nuk nga venjë njerë në dorë. Sa fut kjëri dama njëhen, ne po vujmë jashtë masës. Po që kena me festuje në njës papun, paponësia? Romët kanë bëritur nga India në Balkan, në Shqipëri, rreth 6 shekuj më parë, për të përhapur më vonë në Evropë. Zona një shtullës në Shkozet të Durësit, vazhdon të jetë një nga lagjet më problematike të qytetit. Në këtë lagje jeton pjesa më e madhe e komunitetit rom dhe egjiptian të këti qyteti.